Përshëndetje, përshëndetje dashumish, takohemi së bashku këtë mesdit, jemi me Pagjurën këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të sillim në fokus dy histori, një histori që na vjen nga qyteti i Fierit dhe një histori që na vjen nga Cerriku. Dhe pjesën e parë do e nisim historinë nga Cerriku, se bëhet fjalë për një person të humbur dhe pikërisht do të flasim për Agron Mahallën dashumish, një 47 vjeçar, më saktë nga fshati Molla Cerrik, i cili ka humbur kontaktin me familjen përpara shumë vitesh, bëhet fjalë për 30 vite. Ai humbi zhvilli kontakt në datën 5 korrik të vitit 1992, 17 vjeçari asaj kohe, i cili u nis në Greqi, bërriti shëndoshë mirë sipas dëshmitarëve në tokën greke, por nuk dihet se çfarë ndodhi pikërisht me fatin e Agron Mahallës, që regjia më ka ndihmuar më njëherë në ekran me pasaportën televizive dhe foton e tij. Ndërkohë që të ftuar në studio kam dy motrat e Agronit dhe vllajin, kam Miranda Kalemi, motra më e madhe e shtëpisë. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirë se gjej, faleminderit. Që jam këtu mes jush dhe shpresoj që të marrim një haber të mirë. E uroj. Dhe Zoti mes nesh. Zoti dhën ta bër. Me ditën e sotme do përcjell dhe unë disa informacione që kanë bëritur, por nuk mund të them se kemi arritur të zbulojmë diçka për Agron Mahallën. Më lejo të përshëndes edhe motrën tjetër, Shpresa Kalemi, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kemi edhe vllajin Gazmend Mahalla, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Dhe në krah keni edhe avokatin Eduard Mullaraj, përshëndetje avokat dhe mirëserdhe. Por para se të nisim intervistën dhe të mësojmë më shumë detaje rreth historisë së Agron Mahallës, ne do ndjekim një kronik, një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Agron Mahalla nga fshati Mollat si Cerrikut është ky 47 vjeçar, i cili kërkohet në studion e emisionit pa gjurmë nga familjarët e tij. Ai humbi gjurmët nga akuzani Larisës, teksa bashkë me tre kushërinj dhe një bashkëfshatar kishin kaluar në këmbë nga pika kufitare e kapshticës. Ata janë dalur në vendin e quajtur Fillorin, ku kanë kaluar orë të vona të mbrëmjes në një pyll, ndërsa katër nga bashkëudhëtarët kanë hyrë për të fjetur një godinë të braktisur, Agroni nuk ka pranuar. Nga frika se mos pikase nga policia, ai ka kërkuar të kalojë natën jashtë, ndërsa e ka zënë gjumi prani mullari. Rreth orës 12 natës në zonë ka mbërritur policia, e cila ka kapur në këtë banes 4 emigrantët shqiptar. Këta të fundit kthehen në Shqipëri, pa mundur të mësojnë se ku kishte përfunduar Agron Mahalla. Pikpyetje të mëdha ngrihen nga familjarët për zhdukjen e të riut, pasi të vetmi dëshmitar të asaj nate kanë dhënë dëshmi kontradiktore rreth ngjarjes, me dyshimin se atë natë janë dëgjuar edhe të shtëna me armë. Për 47 vjeçarin i cili humbi gjurmët, kjo zonë nuk ishte krejt e panjohur, pasi për të ishte hera e katërt që kalonte kufirin. Ai u nis pa aprovimin e prindërve, por me garancinë që i dhan kushurinë se me të mbërritur ai do të fillonte punë tek pronari i tyre grek në Kozani të Larisës. Me të kthyer në Shqipëri, për 6 muaj me radhë kushurinë të nuk u dhan asnjë informacion familjarëve të Agronit për çfarë kishte ndodhur atë natë në mes të pyllit. Ata nuk pranuan të tregonin as vendin ku ndodhi ajo ngjarje, edhe pse Gazmend Mahalla ka kërkuar me insistim të di vendin ku u zhduk i vëllai. Djali i madh i familjes Mahalla u mungon të gjithve, prindërve, 5 motrave dhe vëllait më të vogël, i cili ishte foshnjë kur Agroni u zhduk dhe sot kërkon ta gjej e të njohë për herë të parë imazhin e tij. Kjo është e vetmja foto që familja disponon. Foto e shkrepur në 1991, kur Agroni ishte një 16 vjeçar. Është historia e Agron Mahallës si dashumish, i cili ka qenë vetëm 17 vjeç, ku nis me tre persona, dy kushurinj të tij që kanë qenë Ibrahim Beqiri dhe Pëllum Beqiri, si dhe një bashkëfshatar i tij me emrin Yzeir Plaka. Të katër ata u nisën drejt Greqisë, tre persona që sa përmenda emrat janë shëndoshë mirë dhe janë kthyer në familjet e tyre, ndërsa familjes Mahalla i mungon Agroni dhe nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e tij, që prej vitit e theksoi 1992 dhe ka qenë fillimi i muajit korrik. Miranda, do ta nis me ty, se është era e parë që vjen në studion e emisionit pa gjurmë, dhe ndërkohë përpara disa kohëve ka qenë nëna e cila ma ka treguar historinë, momente si u nda me të birin. Ju kujtohet dhe ju besoj momenti që jeni ndar ose jeni parë për herë të fundit me Agronin. Ka qenë 17 vjeç, ti sa vjeç ke qenë atko? Un kam qenë 12. 12 vjeç. Edhe kam qenë prezent ku Goni ka ikur. E kam përcjell deri diku. Kemi qenë në tokë, në fush. Edhe do ta tregoj historinë si ka qenë, sepse kam qenë prezent. Po patjetër. Babi nuk donte. Duke i ditur se kush ishin Beqirët, mua do më falësh, por un do flas pak për Beqirët sot. Nëse do ma jepni ju lejen.
Duroj që të kemi dhe palën tjetër dhe ata të reagojnë si dyshoni, se këta persona që unë i zvla, juaj këta mund të din çfarë ndodhi. Unë e theme jetën time që këta janë dyshurst e Agronit, e vlajit tim, sepse Agroni sa erdi nga Greqia, sërish iku ditën tjetër. Edhe nuk morën leja as te babi, as te mami, ishte viktime këtyre. S'kishen as e lloj të drejtë ta merrnin gonin, pa i thonë prindërve të tyre, se ku po e çonin. Ndërkohë, mosha e tyre sa ka qenë atë kohë? Ata janë të mëdhenjë. Ka qenë familjar, ka qenë të rritur. Po. Ne ishim të vegjël. Po, Agroni ende s'kishte mbushur 18 vjeç. E qartë. Agroni ishte më i madh joni dhe ne ishim normale që jemi na 2 na 4 vjet, që dy fare. E qartë. Atëri Goni iku pa me një lloj kushti se un kam qenë prezente situatës. Goni ishte mbushur me një frym negative nga ata dhe nuk pyeste se çfarë i thoshte babi. Babi i tha, un jam shpresoj që Goni të më dëgjojë dhe janë fjalët që Goni dhe i maj mend ato fjalë që kam qenë prezent. Edhe babi i tha që shiko djalë, ti mos i zer bez beqirave sepse ata janë niprit e mi dhe ti nuk do shkosh me ata. Goni luftoi me babin i tha, un do shkoj dhe pik. Tani un nuk e di, por beqirat janë shkaku i humjes së vllajt. Sepse ata e mbushën me frymën negative se çfarë plani patën me vllajin, ata e din. Ne thjesht kërkojmë që çfarë ndodhi me vëllain, ju lutem shumë, mos mani se i rmo, sepse nëna ime nuk është më e re, baba im nuk është më i ri. Edhe a jeni, a keni prindër, a keni fëmijë vet, ju lutem, edhe mendoni për jetën tuaj dhe për shpirtin tuaj, sepse një ditë do përballim me të vërtetën. Nëse në këtë tokë nuk përballim, do përballim tek Zoti. E që kështu, mos e lër mua nënën time të lutem Ibrahim Beqiri dhe i Zeri Plaka dhe kush është ai tjetri? Pëllumbi, mos e lër mua me lot në faqe. Ndoshta ti o Pëllumb nuk i shikon lotët e nënës time, por unë i shikoj 24 orë sa herë që hap telefonin. Nëse ty nuk të dhimbset në lotët e nënës time, më dhimbset mua se është nëna ime. Prandaj të lutem shumë, jemi një gjak. Jemi fis. E qartë. Jemi kemi hang me event. Kemi bër dasma, kemi bër derisa ndodhi kjo situatë dhe u shkëput. Tani, o zotri, a ke fëmi vet, çfarë ndodhi shko para që të vërtetë mbi nënën? Ka shkërkojmë nga ata. Ne kemi mbulur deri tani para arsye sepse jemi gjak dhe kemi qënë dhe vajza, e kupton, në kjoj vla tani u rritë. Dhe ata na, shtynë, e kupton, ne kemi qënë dhe vogla dhe e ecën me atë pjesën që janë vajza dhe nuk na kërkon kush, nuk mund të ecët kështu nuk të jetë. Sepse ja u rritëm, ne po tani ku që të bëhet me beqirajt. Ne do luftojmë, unë i them Pëllumb Beqirit, e kam takuar negocim, ai e di shumë mirë kush ishte ai gazi, ha? Brahimi. Unë do të rregoj një histori me Brahimin. Po, me personat që ju dyshoni, po. Por përpara të tregosh këtë histori që ti ke takuar për herë të fundit. Unë besoj që në vitin 1992, kur ata u kthyen në Shqipëri, që u kapën nga policia dhe Agroni nuk erdhi, familjarët ju keni qenë të vegjël, por nëna dhe babai kanë shkuar dhe kanë trokitur, e kanë pyetur po me Agronin çfarë ndodhi. Janë përzonë, jemi përzonë nga Beqirët. Kam vajtur me vllajin dhe na kam mbyllur derën. Në vitin 1992 flas. Para 5, jo në atë kohë. Në atë kohë. Jo, flasim në atë kohë. Po, kanë vajtur prindër. Kanë vajtur dhe çfarë përgjigje kanë marrë në atë vit? Jemi ndarë, si shmajnë fjalën e tyre ata. Jemi ndarë në 30-ën e ditës. Ditën e 3 që kanë bërë rrugë. Po. Edhe janë ndarë në Kozare. Po, Kozan. Në pyll të Kozanit. Por për çfarë ishin ndarë? Se unë nuk besoj që një 17 vjeçar do ndahesh nga kushurinë, çfarë ku do shkon ta Agroni dhe ku do shkon ata? Ata kishin rastesur, duke e shpyllur, kishin rastes me kisht vjetër, me godin vjetër. E ne atje i kishë thonë, do flem mbrene, po, të strohoshin atë natë, po. Kurse vlaj i kishë thonë, si shtonë sa fjallë të këtyre, i kishë thonë që nuk do flem mbrene, se këtu në orën 12 vjen e gjumë policia. Po. Edhe unë do flej jashtë. Ta i kështë thonë pa ecë, më fjallë, fmi ishte ky. Nuk e kështë më veshën. Vla i kështë ka fletur jashtë, ta i kështë më fletë mbrena. Si pas tyre, po? Si pas tyre. Në orën 12-12 gjusë natës, vjen policia dhe këta i kapë. A, këshu ka, ja, e kanë dhe në ata versione tyre. Po. Dhe këta rria dhe sondi në Shqipëri, ndërsa Agroni nuk tje, se? Agroni, njëri nga ata, sa ata s'majnë një fjallë. Vlezër janë, po nuk majnë një fjallë. Njëri ata thonë në gjumë krisma, tjetëri thotë kemi ngjurë krisma, atë natë që janë kapur këta nga policia greke.
Pra, dëshmia e të treve është e njëjtë, që kështu ka qenë situata atë natë? Jo, jo. Ta fletën brenda në kishë, ndërsa agroni jashtë, apo e ndryshojnë dëshminë? E ndryshojnë, nuk majnë të njëjtën dëshmi. Si thot njëri, të tre persona. Nuk majnë të njëjtën llafe. Si thot njëri, nuk thot tjetri. Bravo. Yzeir Plaka e ka paraqyer vëllain tim gjatë rrugës. Yzeir Plaka, kur ka qenë gjysha gjallë, po, si thon 30 vite. Edhe kur erdhi atëri, një këta Abrahimi apo një nga këta, sepse na që s'kemi kontakte, ma gjenojë, ne nuk e njohi fare, ata unë vetëm ja duri kam takuar. Edhe ma nuk duat as t'i shof, me sy për gjithë shkak. Gjatë rrugës, këta e pas kam paraqyer vetëm për t'i parë që vllai im kishte të bardhë dhe e kishin shar gjatë rrugës, ja kishin bërë jetën ferr. Vet ky Yzeiri ka treguar që dy niprit e babit e kanë shar rrugës bashkë, normal, të mund të ketë qenë ky. A i kishe qarë rrugës, se janë fjallë dhe këtyre, nuk e themune. E qarë, një fanjure e kanë bulizuar. Po, djalin, agronin. E kishe qarë dhe kishe ngjitur një faqe shumë të lartë, dhe ata e kishe në talur gjatë rrugës, së ndosha mund të ke qanë dhe kjo shka, ku kushe disë që ka ndodhë rrugës. Ma gjenoj e deshe kishe raur kjo Yzeiri, se vete kjo e puhun ta me goj, dhe ishe ndërhyrë njëri nga këta që jo ti nuk e pun të rash, sepse e kemi marrë ne. Yzeiri ka tentuar gjatë rrugës që ta raj agronin, por kanë hyrë kushurinjt, dy kushurinjt, Beqiri, Ibrahimi dhe Pullumbi, që nuk e kanë lejuar. Po, nuk e kanë lejuar. Kushe ka të rëguar këtë, vetë Yzeiri? Jo, një këta Pullumbi ose aji... Ibrahimi. Ibrahimi e të rëgoj? Se së një ma me ka vite kjo mëbet. Po, nga fillimi, vetëm një herë në fillim dhe tani nuk e të rëgoj më historinë e vërtet. Vetëm ka që kanë të rëguar dhe nuk ne e të rëguar ne. I kanë të reguar këtë moment. Se janë gjakat, a janë të afrë, dhemi këshurit parë. E qartë. Edhe, këj mua betu në byllë me ka, që nuk të regojnë të vërtetën. Se e hudhën në pyllë, se kështë që një shkomi lartë, nuk ishë, poshtë ishte detë, si që të regunë. Se e hudhën, se e ranë, se qëfar i bën rrugës, ata e dinë. Ne thjesht kërkojmë të dimë të jeton këj e pës jeton. Kura? Ku ndodhët këj, se është shpirt një riu, është pjesë e jona. E që këshu neve dum pjesën tonë, mos e meshtit, kush ju tha të menit? Që këshu nona ime kërkon djalin e saj, nuk kërkon pjesën e shpisë Ibrahimit apo kush dhe qoftë. Ka që kërkon nona ime? E kuptoj i qartë, dërkohë uroj dhe shpresoj që të tre këta persona, Ibrahim Beqiri dhe Pullum Beqiri që janë vëllezër, si dhe Yzeir Plaka që sot janë moshmadhore, besoj. Janë normale nga 60 vjeç. Nga 60 vjeç, nëse janë duke na ndjekur, ku jetojnë sot? Keni informacion? Në Gostim. Në Gostim. Nëse janë duke na ndjekur, të reagojnë të na marrin telefon, është rëndësishme që të kemi dhe dëshminë e tyre për ta dëgjuar dhe në emisionin pa gjurmë, për t'i bërë disa pyetje edhe nga stafi i emisionit pa gjurmë. Ndërkohë që regjia vazhdimisht e mban foton e agron mahallës, dhe i ka qenë një djalë bukurosh. Shumë i bukur. Kjo foto bardhë dhe zdi që ju e ruani, i vetmi kujtim. Vetëm kjo është. Vetëmi kujtim. Kjo është çmueshme për ne. Kjo është pjesa kur ne e shikojmë dhe na duket sikur është agroni aty. O Ibrahim Beqiri, a të dhimbset fëmija jytë ty? A e do t'i fëmijën tënë në shtëpinë tënde? Ashtu e do edhe nona ime, vitin djalin e vetë për 30 vjetësh. E që kështu unë i bëj thirrje atyre, të tregojnë të vërtetë dhe boll majtëm se hirë. Boll i dëruan Beqirët, edhe kushdo qoftë, edhe Yzeiri Plaka. Nëse kam pak ndërgjegje, ju bëj thirrje në emër të nonës time. Nëse kam pak zemër të sinqertë, të tregojnë të vërtetën. Të pak të din dhe ajo se çfarë ndodhi me djalin e saj. Mos e mani peng në nëntime. Keni 30 vjetë i bëj thire që pa e mani peng varu në nëntime. Që këshu ju lutëm shumë, mendoni për fëmijët e ju, sepse kjo botë rrotullohet, o Ibrahim Beqiri dhe kushdo qofshin ata. Mosot nëna ime, nesër kjo botë është, nuk është vetëm për ne. E që këshu, nëse ata nuk duan të sfidon nga Perëndia, atëheri le të tregojnë të vërtetën. Unë uroj dhe shpresoj që këto mesazhe që ti përsole ti të dëgjohen nga familja Beqiri, konkretisht nga dy vëllezrit Ibrahim dhe Pullum Beqiri, por edhe nga Yzeir Plaka, ndoshta pas kaq shumë vitesh le ta marrin guximin për t'treguar të vërtetën. Ndoshta ata s'mund të dinë asgjë për fatin e tyre, por tregojnë atë rrugë, atë cop rrugë që kanë përshkruar me agroni, sepse të gjithë e dinë tashmë që ata kanë qenë të katër së bashku, kanë udhëtuar drejt Greqisë, e kanë pohuar këtë gjë edhe në familje, por thjesht të deklarojnë se çfarë ndodhi dhe si u ndan. Pasi familjarët e Agron Beqirit në studion e emisionit pa gjurmë vazhdimisht i kanë akuzuar se ndoshta ata fshehin diçka, dinë të vërtetën dhe mbi të gjitha ata dyshojnë se ndër vite ata kanë dhënë dëshmi të ndryshme. Ndaj dhe familjarët dyshojnë. E dashur Miranda, më tregove që përpara 15 viteve ti more guximin me vllajin dhe shkove në derën e tyre dhe trokite. Kam një dëshmi shumë të fortë ndaj atyre.
Po. Dhe sot duat më ta zbardh sërish ato që la Ibrahim Beqiri. Ibrahim ishte ai gazet? Ibrahim Beqiri. Ibrahimi. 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 Ese janë dy vlezër ata dhe më falë se unë nuk i mbaj mend. Po. E shikoni mamin me lotë çdo ditë, në tokë, në çdo vend ishte mami me lotë. Edhe ne sigurisht jemi pjesë, jemi fëmijë dhe është nëna jonë. Përjetoni, normal. E që kështu nuk po e doronim dot më. Ky ishte i vogël fare, unë isha pak më e madhe. Edhe e morëm guzimin të dy me motor dhe shkum te shtëpia e Ibrahimit. Edhe na mbyllën derën, na përplasën derën atje. Pastaj duke më ditur që Ibrahim Beqiri pinte, ne i gjetëm vendin se ku ndodhej Ibrahimi. Ku konsumonte alkoolin? Po. Kur vajte me gjetëm pikërisht aty ku mendonim se ishte. Ishte bër, kishte mushur mirë me raki. Pastaj sa na pa mua nuk më njofi sigurisht se isha nuk më kishte parë. Ishte rritur gazin e njofi dhe i tha: "Gazi, u çuan, sigurisht na respektoi." Unë e them ato që bëri, ai nuk kam pse mohoj. Dhe na qerasi. Fillova unë të bëja muhabetin e gonit për të zbardhur këtë që po bëjmë ne bashkë këtu. Po, e qartë. Dhe i pytas, çfarë ndodhi dhe njëherë, ky u acarua. Dhe i thash gazin, shko, motra, meri raki dhe jepi. Të pi, e qartë, e kuptoj. A i leta kuptojnë tani, leta dhe unë për e zbarë sheshe që shaj kam bërë brajimi, dhe nuk ka frikja the musyt. Ky vajti dhe i dha me disa gotat e tjera, pasaj unë e pash që nuk po zbuloja dot asë gjëmë, dhe i thash brajim, a i diti që goni e rdi shpi, zoti ishte ajo që më tha fëthoj kështu. Po. Kur çfarë bëri ky, deta? U të merrua nga fjala që unë i thash. I kishte çelësat e motorit, çka kishte dhe tha, çfarë thua tha? Kurse di unë, tha, e di ke ti, tha. Thash unë, po pse, çka problemi ke ti, thash, se ka ardhë vllai im, thash, pse do ta dish ti? Është në shtëpinë tonë, thash, nuk është shtëpitate. Mori çelësat, nuk theu as përgjigje as që. U çua dhe e ndoqëm deri te motori, ai iku as na priti. Ka një njëri që ju priti, ju qërasi, po friste mirë. Po. Momenti që ti the faktin që e bënjeve që vllai mbërriti në shtëpi, a ju që të rësua. E tundi kokën 2-3 herë dhe tha ku, kurse di unë tha, dhe e di ke ti tha. Tani mire pak të çdo të thot kjo. Kjo të regon që goni është pengu atyre. Ata e din se ku o goni. Po vetëm se nuk du të regojnë. Dhe nga i momenti nuk e pasur asnjëherë kontakte me ata njerëz. Nuk vajta mo, sepse femra, jetën tonë, e këpton të martura. E qartë. Edhe nuk kena pasur mo, duke me di se kush janë Beqiret, e kam takur dhe njerë atë plumin në Gostim. Rasësi që lova aty, eftova si njeri, me respekt se jemi gjako jon, a i nuk dëshiroj dhe një loj ftofi, një loj komunikimi shumë të ashë, sepse isha femër. Por i them plumë Beqirit, epse janë femër, janë pjesë e agronit. Jam motra e gronit dhe kam të drejtë të rregoj të gjej të vërtetën mbi vllain tim. Ça ti them mo kushëriri tim, se jemi kushëri të dytë. E qartë, kuptoj. Çfarë do ti them mo atyre? Dhe a dha një përgjigje? Çfarë të tha? Fare, u çua dhe iki. Asë fjalë. Pra këta njerëz sa herë që pyeten se a dini diçka për agronin, nuk japin përgjigje. Asë gjë. Largohen dhe ikin. Bëjnë të reagime. Kjo është e vërteta mi bëse, një person që ka ndërgjegje të pasur i tregon të vërtetën. 30 vjet o plumb Beqiri si nuk shkove te babai te kushëriri yt i thosh oj nano e dashur kshu ndodhi na fal. Edhe sigurisht që jemi njerëz dhe falim. Po të paktën shko trego të vërtetën. Unë kshu e mendoj të paktën, jo se jam unë viktima sot. Jam unë pjesë e agronit, po çdo kush duhet kshu duhet ecim. Pra, e qartë, avokat, mundësia që të bëjmë thirrje për njerëz të tjerë që mund të dinë është le të themi zero. Ata që dinë të vërtetën janë pikërisht këta tre persona që kanë qenë në pyll. Familja pikërisht me agronin dhe janë ndarë dhe nuk dihet. Unë do të thosha që familja duhet kërkojë dhe ndihmën e organeve policisë, sepse meqense vajtën vet, morën iniciativën dhe vajtën vet që mund ndodhte edhe në një ngjarje jo e këndshme në ato momente. Sepse kur akuzon tjetrin, ose edhe mënyra e kërkesës së llogarisë, është një formë e akuzës që ti ja jep atit. Dhe ajo do të ishte më mirë kur njerëz profesionist do ta merrshin në pyetje qoftë të tre këta personat, qoftë Pëllumbi, qoftë Yzerit dhe qoftë Ibrahimin, nëse këta dhe sot do të merren në pyetje, nga organet e policisë, po duhet të nisma, duhet jetë e familjes, e cila duhet të vejtë të trokasin në organet e policisë dhe të bëjt denoncimi.
Të ribëj një denoncim. Po, të bëj një denoncim sigurisht. Para 3 muaj kemi bërë denoncim. Është i hapur, është i hapur. Me emër, me mbiemër dhe a janë rritur këta persona nga policia? Nuk, nuk pse nuk të rriten. Atëre, një minutë, momentin. Ja, do ta dëgjojmë dhe patjetër të gjithë. Organet e policisë mund të kompromentohen për shkak të korrupsionit ose të lidhjeve të tjera që mund të kenë, atëre ka organet tjera për të vajtur. Dhe në këtë moment mund vesh t'ja kërkosh edhe shërbimit të çështjeve të brendshme, SHKB-s ose që ka policia, po qoftë edhe në instanca më të larta mund vesh në drejtorinë e policisë të Elbasanit për të bërë denoncimin. Ke inspektori krimeve i drejtorisë policisë për që se komisariati i policisë të Cërikut, atje ku ju banoni, nuk i ka thirrur për 3 muaj ose për këtë periudhë kohe, shkoni më lartë, atëre do t'ju vijë një përgjigje. Kjo përgjigje, kjo pozitive ose kjo negative, çohet organet gjyqësore. Por, e dëgjojmë avokat, pse nuk është thirrur, se keni 3 muaj që keni bërë denoncimin. Po, jo, unë kam thënë me kam bërë denoncimin, bashkë me dy prindrit, po, mamin dhe me babin. Po, gazmend, po. Kemi qënë të rajonin në Srejk, të policisë, e ne u futëm, thamë, du të bëjmë denoncim. Për këta 3 persona që gjyqësoni për shduke në vlajnë. Për këta 3 persona që neve në ka marrë vlajnë. Po. Policin radhë parë, shefi i krimeve që ka qënë para 3 muaj se tani ndrur, ka thonë, i Cërikut ka thonë fjallën prap ju këtu, prap erdhët ju këtu, shefi, punon që shtetit, ka thonë prap erdhët ju këtu, po i tha, vos, mami, tha, po, tha, ne dobim sa erë, tha, gjesh sa gjemi drejtën tonë. E qartë, e kuptoj. E tha, du të bëjmë denancim, ju, tha, nuk keni drejtë bëjmë denancim, tha, thjesht një deklarat. A i, fjallë që i thamë ne, për këta persona, ai ka bërë thjesht një deklaratë, nuk ka bërë denancim që këta persona të thirrën në pyetjet. E qartë, dhe nuk janë thritur këta persona. Nuk janë thritur, jemi sot nuk janë thritur. Nga policia e Cërikut. Mirë, e kuptoj. Ndodhet edhe kështu. Jo, atëre vazhdohet më lart. Meqense ai ka bërë një deklaratë dhe për 3 muaj familjarët duken marrë përgjigje, shkohet edhe një herë në dyert e po të këtij komisariati dhe i thuhet e keni çuar në prokurori këtë çështje? Po, kemi qenë. Po? Qem mrapa, masi bëm arriti kam qenë mami, kam qenë unë kam pyetur, më ka thënë jo, nuk është tillë, duhet shtillet komisioni, siç më thanë ata. Do shtillet komisioni. Tani tani se fresë është para një para 2 javë tani që mami në Cerrit. Edhe po. Dhe nuk akoma nuk kam bërë asnjë lloj. Atëre do të shkoni atëre. Pra nuk është hapur asnjëherë ndonjë dosje për humbjen dhe zhdukjen e personat të dyshuar për vajin tuaj. Nuk ekziston një dosje e tillë për Agron Mahallën. Do të shkonim në prokurori. Na them unë për çfarë, më fal, ta them unë për çfarë? Po. Sepse beqirat blejnë me para, po unë do t'i bëj thirrje beqireve që nuk mund ta blini jetën time, jetën e vllajit tim me para. Nuk është vetëm paraja që mund t'i mbuloj të gjitha këto. Po, gjithsesi, okay. Unë do të thosha që është një zonë, është një zonë që shkoi deri ashtu kanë qenë ata. Po, po. Unë e them sheshe dhe nuk kam frikë nga beqira fare fare. Jo, nuk është problemi frikës. Më dëgjoj ti, këto nuk është problemi. Frika thua është problemi për ndjekur rrugën ligjore. Dhe rruga ligjore do zbuloj pasaj të gjitha korupcionin, nëse ka korupcion brënda, qoftë ke posta e policisë ose ke komisariati i policisë të Cërikut, qoftë ke inspektori i krimeve, pra nëse ju do t'i ngjisni shkallët, duke vajtur në drejtorinë e policisë Elbasanit, po, ke shefi krimeve për të bërë denoncim. Nëse kjo është procedura. Dhe kjo po, nëse dhe kjo nuk ju ka funksionuar, po, keni vajtur në prokurorinë e rrethit Elbasanit, e keni bërë një denoncim në prokurorinë në rrethit Elbasanit, atëre, bani një kopje të atyre veprimeve që ju kryeni, me qëllim që të keni një dokumentacion, që të vërtetojmë veprimet tuaja dhe kundër veprimet dhe organeve të tjera të shtetit. Jo, ne nuk e kemi, se i vetëm kjo mund të u përballur me këto veprime, vetëm kjo mund të luftojmë qoftë korrupcionin, qoftë veprimet e kundërligjshme. Por gjithsesi gazmend shpresa dhe Miranda. Unë ju thash dhe në fillim të programit që kam bëritur një informacion, një dëshmi për Agron Mahallën pas 30 viteve dhe kom bërin informacione, telefonata tila për njerës që kanë kaj shumë vite, ne lumturojmë në redaksin tonë. Por është një informacion që jo se zbulon diçka të madhe, e flet po për vitin 1992. Do kthehemi në monitor të gjithë dhe ta dëgjojmë bisedën që kemi pasur me këtë zotri.
Aksionin që thonë Grun Mahallën e kemi jo e kemi pa, pa kemi marrë një nate dhe kemi shkurt e ure Kozanit. Unë me sa shokët e mi edhe kemi Lena Pije. A i më faqe jemi, jam këtu thaj për të letër shobar që ure Kozanit në Greqi. Në qëfar viti bëhet fjallë? Në shkët e 92-93 në diska t'ju, shumë. Po edhe qëfar i tha më shumë? Ne, a i për qamëte, ishe shumë i vogël. Po a i qënë kjo dhe aty televizor dhe më thonë, më la shokët mes rrugës. A man dhe për qamëte. Edhe e kemi marë, atëmat e kemi mbajtur. Unë kam e qësë fëmin tim, se a i shokët im nuk qësë fëmin. Ata dy qunat e tjerë ishin këshu qunat të vejt, i thashtë sa majnë të qunin, e do e respektojnë. Sa do rinjë natën e ne, zëva zhërë rrume ne, u do qyrë e ure Kozanit, a ti kemi lenë. Ne kemi lenë atje, pa se si, se si vazhdoj se ne vazhdojmë rrugës e ikim në Larisa, Greqis, në të kohë. Që atë moment s'keni asë një informacion? Jo, jo, informacion s'ka më në të të po e majnë mënë, Ma në ata të aji qunë që përë televizor aty. Për e mëse ka marë, për e mëse ka marë, për Grun Mahalla, e ke pasush? E ka, e si fityrën që po qante, me e dhe keqë, mua si person, me e dhe keqë, e dhe pashë që ty është a i djallë që kërkojmë, kërkojmë familja. Kjo është një informacion që kam bëritur. Për mua është shumë e dhimshme. Të besoj. Sepse e kam përcjellë në durët e mia. Kjo për mua ishte shumë vrasë, se nuk e di se sa... se sa më këptoni, për... për duku si kur është këtu. Të qetësohemi. Sepse ky qytetar, i cili ka kaluar shumë vite... Shqyllaf! Ta marrë që dhe ta leshit se të imagjinosh që si thotë e gjitha duke qarë. Kalama! Përse e morën, ja morën nënës nga durta, ajo e shkreta e bëri gatovi dhe e ndoqi të hanë dhe buka, ata e morën pa ngrën. Qfar bët kështu? Shiko qfar gjendje e kanë quar djalin. Êshtë pjesa jona. Êshtë vëllai juaj. Êshtë gjaku im, është vëllai im, o, beqir. Po unë nuk do t'a lejmë e kaq, po e them publikisht. I betonë. Të lutem. Më dëgjo të lutem me vëmendje, mundohu të qetësohesh, sepse e kuptoj që je motër kur dëgjon dëshmi të tilla. Sepse është rrit me ne, e besoj. Edhe un kam vlla. Është shumë e dhimbshme. Edhe un e besoj çdo të thotë. Më duket 30 vjet tani. Ta mendojmë pak ndryshe tani, sepse ndoshta dizet një dritë jeshile dhe ta shkojmë në një këndvështrim ndryshe këtë informacion. Zotria nuk është i sigurt, ka qenë viti 92 apo 93. Por ai është i sigurt që këtë person, të djalë të vogël, që ka një ngjashmëri të madhe me foton që ne kemi publikuar, e ka takuar në një urë në Kozani, duke qarë, e ka marë, e ka mbajtur një natë, i ka thënë që të vinte me ta, por ai ka thënë do qëndronte aty, se kishte filluar punë si çoban. Unë, ajo që kam në dorë, është që këtë dëshmitar, këtë numër telefoni, t'ju a vë në dispozicion. Ku të takojni nga afër me këtë qytetar, të flisni, gjëre gjatë, është e rëndësishme të flisni gjëre me gjatë, por si pas informacionit që kam, di që ai sot ndodhet në Gjermani. Goni? Jo Goni, dëshmitari. Do shta nuk... A, ti ishte Goni në Gjermani. Do ishte një... Për mua, unë të fluturoja, u deta. E këpton, unë të fluturoja. Më duke si kur e kam Goni në këtu. Sepse për cola të dit. Dhe i luta shumë që më stikte, por ja që zdë gjovi e. Gjera dhe njerë janë të shkruara kështu. Por, dua të them që nëse ky person e ka këtë informacion të sakt që ka takuar Grun Mahallën, e ka gjetur, do të thotë që ai është shkëputur nga ata tre persona, ata mund ta kenë braktisur, mund ta kenë në rrugë, ajo zënga që ka ndodhur që ti tregove, mund ta kenë lënë në rrugë vllain tuaj dhe ka vazhduar rrugën dhe ka qenë ky shqiptar tjetër që e ka gjetur, Agroni mund të ketë vazhduar jetën, nuk e dim çai ka ndodhur më pas, pra jeçi me ato dyshime se ndoshta këta beqirët mund të kenë gisht në zhdukje, gjithnjë duke u nisur nga informacioni. Pa. Dhe nëse ka qenë viti 1993, akoma më mirë, se bëhet një fjalë një vit pas humbjes, por prapë, mënyrën se si e ka gjetur ai, të vogël, duke qarë, do thotë që ka qenë viti 92 dhe mund të themi ato ditë që ai është shkëputur. Gjithë këto janë hipoteza që ne ngrem dhe ato që ne dyshojmë. Por është ndezur një dritë jeshile, sepse
edhe avokati e din, ne flasim dhe pas kuintave, kur trajtojmë histori kaq të vështira, është e rëndësishme ana ligjore që të ndiqet. E kuptoj që ndonjëherë kur shkoni në këtë institucione, trokisni, dera dhe ju mbyllet, merrni dhe përgjigje, siç tha vllai juaj, prapë jeni ju këtu. Është e tmerrshme ti dëgjosh nga zyrtarët të tan këto gjë, por ndodh dhe unë kam pranuar që ndodh, por duhet ndjekur dhe ana ligjore çdo lloj hapi për të arritur dhe për të marrë këta persona në pyetje. Unë uroj që të tre këta persona, dy vëllezërit Beqiri dhe personi tjetër që përmenda, ma kujtoj emrin, lutem gazment, personi tretë, Zeir Plaka. Zeir Plaku, të reagojnë, të lidhen me studion e emisionit Pa Gjurmë, mos të dalin live në transmetim, të flasin në orë të tjera kur nuk jemi në transmetim live, të flasin personalisht me mua për treguar dëshminë e tyre. Nëse duan takojmë personalisht me stafin e emisionit Pa Gjurmë, ne jemi të gatshëm në çdo moment për t'i takuar këta persona dhe për t'i dëgjuar, por derën e emisionit ata gjithmonë e kanë hapur. Ky informacion vlen për t'u vazhduar, sepse kemi diçka tani, ashtu që thot avokati, ku mund të kapemi dhe të fillojmë avash-avash të nisim kërkimet. Është shumë e rëndësishme, uroj që t'jetë lajm i vërtet. Po. Personi që ka dhënë të dëshminë, unë do t'ja vë numrin dispozicion që ju të flisni vetë nga afër, ndoshta ai mund t'i kujtohen detajet të tjera më së shumti, dhe uroj që në ditën e vijim t'ju kem në studio së bashku me Eduartin, të nisim kërkimet në shtetin grek, aty ku ka ndodhur ngjarja, aty ku ai ka humbur. E uroj këtë dhe lutem shumë. Po, faleminderit. Dua t'ju përcjell, por pas t'ju përcjell patjetër që e keni një mesazh. E nis me vllajin që ta përfundoi te motra e madhe pastaj. Gazment. Jo, faleminderit. Por... Je emocionuar të besoj, nga kjo dëshmi u shokove. Edhe unë jam shokuar, kur e kam dëgjuar telefonatën, dhe ku më thanë gazetarë që kam britur për Agron në mahallën vllajin tuaj një informacion, ka thënë për Agronin, pas 30 viteve kemi dëshmi që dikush e ka parë, edhe unë jam shokuar dhe të besoj për këtë pjesë. Por ndoshta thirrje të gjithë shqiptarve, nëse aty si ka ndodhur diçka e keqe, ka vazhduar në Greqi, unë besoj që Agroni mund ta ka takuar dhe shqiptar të tjerë, siç e ka takuar ky shqiptar. Kështu një thirrje për gjithë ata që mund ta njohin. Po. Unë bëj thirrje kurdo që e njeh vllain tim, të bëni telefonat në studion tuaj. Na bini informacione në të reja, unë do jenë vetë i pari bashkë me ju që do vi dhe e kërkojmë në shtetin grek, do jenë vetë që unë jam me letra në Greqi, po. Do vetë do e kërkojë ati ku do vinë ajo informacion. Të gatshëm për të kërkuar në çdo vend të shtetit grek. Ndërko, motra ka një... Po, edhe unë i thë i bejthirë nëse goni është gjallë në shefë dhe këta njështë që japë një informacionën. Them që inshallah bëhet i gjallë, tjetë për vete njërë, për prindrit. E të vinë shnoshe minë që fse e të gjonë këtë mesaj. Të reagoj. Të reagoj. Faleminderit për sa. Miranda, me ty duat të mbyll, me ty e Nisa, me ty do e mbyll. Unë i bëj thirë e gonit, dhe në zemrën time unë e di që a i jeton. Hapat e tua o goni, motra jote e ndoqi. Edhe nëse ti me të vërtet jeton, se shpirti ime thot që ti jeton dhe unë e di që ti jeton. Bëj një thirë, të mbyllët kjo plag e asaj nënë dhe plaga jonë në zemrën tonë. Dhe të mbyllët dhe kjo debat mes një gjaku, sepse jemi gjak. Të lutëm, vëlla, nëse ti je mes kësaj bote, të mbyllim këtë situatë, të ngelet kaq dhe ti të kthesh në kratët tona. Kaq duam ne si familje. E uroj. E falenderoj shumë edhe juve që na bët pjesë e kësaj. Falenderoj Miranda, falenderoj. Eduardo, qëndrosh dhe në pjesën e dytë se do flasim për një tjetër histori nga qyteti Fieri dhe kam nevojë për ndihmën tuaj. Ka ardhur momenti, dashur miq, të ndjekim këshillat e biznesit, rikthehemi vetëm për pak minuta. Jemi rikthyer në pjesën e fundit, dashur miq, dhe në këtë pjesë të fundit do sillim në fokus këndin e pasaportave, disa histori njerëzore, persona të humbur që janë denoncuar në Report TV dhe stafi Pa Gjurmë ka përzgjedhur disa. Me ditën e sotme dua tani me fotografinë e një të moshuari, bëj fjalë me për Xhavit Muçon, i cili ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në datën 17 prill të këtij viti. Ai doli nga shtëpia e tij në Tiranë dhe nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e të moshuarit. Ndërkohë, regjia na ka ndihmuar me foton e Xhavit Muçës. Ky është Xhavit Muça, dashur miq, jetonte i vetëm në kryeqytet, pasi bashkëshortja ka ndruar jetë, një vajzë se ka
me banim në Kanada, e cila dhe e ka ardhë me urgent në Shqipëri për të kërkuar babain, por ende nuk është gjetur një gjurmë e 81 vjeçari. Xhavit Muça në 17 prill del nga banesa e tij dhe përfundon në qytetin e Lushnjës. Pasi ky informacion është zbuluar nga policia, i përfundon në qytetin e Lushnjës duke vjedhur një banesë, kështu pretendohet. Policia e ka ndaluar, e ka shoqëruar në komisariat dhe pas 48 orëve ai ka dalë përpara gjykatës, më pas është lënë i lirë, nuk u mësua asnjëherë, qoftë nga policia e qytetit të Lushnjës, por dhe nga vet vajza e cila ka bërë kërkime, akuzën që mori ishte me detyrim parashitje nëse nuk gaboi dhe duhet jem e sa ku flas për persona të humbur. Por policia e përcolli në furgon për të nisur në Tiranë të moshuarin i cili vuante edhe nga skleroza dhe ishte detyrim parashitje që ai në kohën e dur ku ishte vendosur nga gjykata, duhet të parashitej në gjykatë, por fatkeqësisht ky moshuar humbi nga qyteti Lushnjës në datën 19 prill, pa gjurmët e fundit janë në 19 prill. Ne do ndjekim një kronik që ka më shumë detaje të sakta se çfarë ka ndodhur me fatin e 81 vjeçari dhe rikthehemi në studio. Kemi të bëjmë një person të humbur, gjinia, të lutem. Po, është bëhet fjalë për Xhavit Muça. Xhavit Muça, mosha e personit, ndërkohë që po, po më sjell të dhënat. Një rast urgjent të mbëriti në redaksin e emisionit Pa Gjurmë puntatën e 29 prillit, ku familjarët denoncuan humbjen e 81 vjeçarit, Xhavit Muça. I moshuari ka humbur gjurmët nga Tirana që prej datës 17 prill të këtij viti. Ai jeton të i vetëm në banes pasi bashkëshortja e ti ndroi jetë në vitin 2014. Rudine Zaloshnje, vajza e vetë me ti, bën apel për ndim, pasi është personi vetëm me cilin komunikon të gjithë një për mes telefonit. Me babain kam folur një ditë për para të shtunën dhe po? Nuk kam folur më. Kam kontaktuar një njerëz në Tiranë të cilët u interesuan dhe babai nuk ishte në banes. Në momentin që babai nuk ishte në banes, me anë të policisë dhe arfikses, atëherën e deklaruam të humbur dhe e denoncuam në polici. Policia po e kërkon intensivisht, por babai nuk kam asnjë informacion për babain. Babai ka pasur një kapele Republike të bardhë, ka qenë i veshur me një këmishë të bardhë dhe një pullover me rombe, një xhaketë të zezë dhe pantallona ngjyrë beige të hapura, po, dhe ka pasur një maskë të zezë. Pas humbjes së të atit, e bia mësoi sa të ditë Xhavit ishte ndaluar nga policia në qytetin e Lushnjës së bashku me një tjetër person i identifikuar si Erlin Tuçi, me dyshimin e përfshirjes në një tentativë vjedhjeje. Të dy u mbajtën për 48 orë në komisariatin e Lushnjës dhe më datë 19 prill u lan të lirë. Babai ka qenë i shoqëruar me një të panjohur nga ana ime dhe familjes time. Po, që quhet Erlin Tuçi. Ne nuk kemi asnjë të afërm në Lushnjë, unë nuk jam në djemi të asnjë personi që babai mund të njohi. Babai ne kishte kapur policia sepse i kishte rënë derës të një familje. Besoj që babai, jam e bindur që babai nga skleroza i ka rënë derës. Edhe zotria e shtëpisë ka denoncuar dhe babai ne kanë mbajtur në komisariat 48 orë. Nga që babai s'ka pasur asnjë vepër penale, e kanë nxjerrë në gjykatë dhe gjykata e ka kuptuar ndoshta që ai është vuante nga skleroza dhe një i moshuar e kanë nxjerrë me detyrim paraqitje dhe e kanë nisur për në Tiranë. Policia e ka shoqëruar, e ka ndaluar, ka qenë 48 orë në komisariat, pastaj ka dalë përpara gjykatës, nuk kanë arritur dot as punonjësit e policisë që ky i moshuar ka probleme me sklerozën, ka trokitur në një derë dhe mund ta mbash 48 orë një të moshuar kur s'ka bërë asgjë pse i ka rënë vetëm derës. Po. Do të thënë që të na sqarosh dhe situatën, çfarë ka thënë punojësi i policisë. Do të thënë ai i zoti i shtëpisë ku babai i ka rënë derës ka akuzuar se kanë shkuar për tentativë vjedhje. Po është habitshme, një person që vjedh nuk i bie derës. Nga i moment ju nuk keni mësuar asgjë. Asgjë babai im është sikur e ka përpirë dheu. Policia e kryeqytetit ka marrë në pyetje dhe shtetasin Erlin Tuçi, i cili vuhet nga probleme të shëndetit mendor, por ai nuk ka dhënë asnjë informacion për 81 vjeçarin nga Tirana. Përshëndetje. Babai im Xhavit Muça ka humbur në ditën e 19 prillit dhe është parë për herë të fundit me Erlin Tuçin,
tek terminali autobusave të Lushnjës për Tiranë. Kam kërkuar 6 javë edhe nuk kam pasur asnjë rezultat. Babain nuk e kam gjetur. Ju lutem, i bëj thirrje të gjithë bashkëdhetarëve të mi, nëse e kanë parë, e shohin ose e strehojnë babain, të emërojnë më një herë. Ju faleminderit. Kjo është historia e Xhavit Muçës, dashumisht 81 vjeçari nga Tirana. Kush ka informacion, kush di të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, është i lutur të lidhet më njëherë me redaksinë e emisionit Pajgjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Do të kaloj në një tjetër histori, një histori që na çon shumë vite përpara, vitin 1984. Bëhet fjalë për Mimoza Haliarami, dashumisht, e cila ka ardhur në jetën 19 janar të vitit 1984, vendlindja Tiranë, mëmësia Dituri Rokaj, atësia Naim Haliramaj. Nëna për shumë arsye u detyrua ta linte vajzën e saj, kur ishte 4 vjeç dhe prej moshës 4 vjeç ajo nuk di se çfarë ka ndodhur me fatin e të bijës, e cila dyshohet se u birësua më pas dhe është pikërisht Dituri Rokaj, e cila ka qenë në studion e emisionit Pajgjurmë, ka rrëfyer jetën e saj të vështirë dhe është në kërkim të së bijës Mimoza. Do ndjekim materialin dhe rikthehemi në studio. Një histori ndryshe nga të tjerat është ajo i një 60 vjeçare nga Kuçova. Jeta e Dituri Rokaj ka kaluar në një kalvar të gjatë vuajtjesh, e ka të vështirë kur kthehet vite pas dhe sjell në kujtesë një të shkuar pa fëmijë. Pas divorcit të prindërve, vajza 4 vjeçe mbeti në udhkryq. Babai nuk e qasi më në shtëpi, pasi një herë ka nuk e donte. Dituria qëndroi me nënën, e detyruar të jetonte mes dhunës dhe keq trajtimit nga njerëku i saj. Ky i fundit, me qëllimin për ta dëbuar nga shtëpia, vendos të martoj vajzën e mitur me një burr në mosh. Hoqi nga duart kukullat dhe u detyrua të shkonte në Skrapar, në një familje ku burri që do t'i shfaqej përballë, do të ngjallte tek Dituria vetëm habi. Tronditë se do t'ishte kjo ngjarje për vajzën, e cila, dy vite pas kësaj martese të stisur, do të kërkonte ndihmën e institucioneve në atë kohë për t'u larguar nga i ferr, ku e kishin çuar me duart e tyre nëna dhe njerëku i saj. Dituria arrin që të strehohet në shtëpinë e fëmijës në Tiranë, aty ku do të qëndronte për 3 vite me radhë. Kjo është një nga periudhat më të errta për 60 vjeçaren sot, ndërsa e kujton gjatë gjithë kohës me trishtim fëmirin e vështirë që ka kaluar. E braktisur me prindër gjallë, ku secili pa jetën e tij, ajo kur nuk pati mundësi të kishte një familje të ngrohtë. Por, ky do të ishte vetëm fillimi. Jam drejtuar për një ndihmë, për të gjetur fëmin tim të shtrenjtë, Mimozën, që e kam humbur në vitet 1987, vajtën 33 vjetë, 34 vjetë që unë e kam lënë Mimozën. Dhe po ju drejtojmë juve si gazetarë, po ju drejtojmë tër njerëzve që të më ndihmojnë për të gjetur fëmin tim të shtrenjtë. Po ju drejtojmë dhe vetë Mimozës, nëse është e gjallë, të më japi një dritë jeshile, të më japi një shpresë që ajo është gjallë. Mos pandej se nëna nuk e ka dashur, mos pandej se nëna nuk e do. E dua se vetëm atë rrezë që dielli kam pas në këtë botë dhe nuk kam më fëmijë tjetër. Dira e mami tënde është hapur, kudo që ti jesh. Eja bi, të do mami shumë. Nga do që shkoja, mendoja, thosha Mimoza ime. Nga do që shikoja fëmijë të vegjël, qaja dhe thosha, unë kur nuk arrita dot, ti e pja njerë bukë Mimozë me dorën time. E kam plagë në zëmër. Unë nuk të haroj kur Mimoza ime. Mami dhe tani kam për ty Mimoza. Të lutem bi. Të lutem shpirti mamit. Nëse je e gjallë, kudo që ti jesh. Bëju njerë e gjallë për mua. Mi jep vetëm një shpresë.
Do të kalojmë në një tjetër histori që na çon në Dibër, bëhet fjalë për humbjen e Xhevdet Kukeli, dashumish, 69 vjeçari nga Dibra, i cili humbi kontaktet me familjen në 6 korrik të vitit 2020 nga Babruja e Tiranës dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Xhevdet Kukeli, një nxënës i shkëlqyer ka qenë ekselent sipas familjarëve, i cili në moshën 18 vjeçare për shkak se pati një lidhje dashurie dhe humbi këtë dashuri, pati probleme me shëndetin mendor dhe prej moshës 18 vjeçare dhe deri ditën që humbi, duhet thënë që Xhevdet Kukeli ishte në mjekim të vazhdueshëm. Fatkeqësisht në 6 korrik ai doli nga shtëpia dhe nuk u kthye më. Është pikërisht Raman Rusi, djali i Dajës, i cili ka bërë denoncimin në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe do të mësoj për fatin e kushuririt e tij. Kemi përgatitur edhe materialin për Xhevdet Kukelin, e ndjekim në këtë moment dhe rikthehemi në studio. Xhevdet Kukeli është një 69 vjeçar me origjinë nga Dibra, i cili rezulton një humbur që prej datës 6 korrik të vitit 2020. Ai u largua nga banesa e tij në zonën e Babrus për të mos u kthyer më. Që nga ajo ditë, pavarësisht denoncimit në komisariatin e Kamzës, familjarët nuk kanë marrë asnjë informacion për fatin e Xhevdetit. Si pasojë një jetë të trazuar dhe me probleme të shëndetit mendor, për 69 vjeçarin kjo nuk ishte hera e parë që largohej nga shtëpia. Dikur, një njeri plot ëndra dhe dëshira i dhënë pas letërsisë, Xhevdeti pësoi një krizë nervore, gjendje nga e cila nuk doli më dot. Jeta e tij ndryshoi tërësisht kur shpesh largohej nga banesa dhe kthehej mbrëmjeve vonë. Vitet kalonin dhe shëndeti i tij rëndohej edhe më shumë. Për këtë shkak, Xhevdeti nuk mundi dot të krijonte familje. Në vitin 2003 bashkë me familjen u zhvendosën në Tiranë, ndërsa vitet e fundit ai ka jetuar në një shtëpi me të vëllan. Edhe në kryeqytet ai bënte një jetë ndacaku, ndërsa shpesh kalonte netë të tëra jashtë. Korrikun e një viti më parë ai u largua sërish nga shtëpia dhe pse familjarët insistuan që ai të mos dilte. Që nga ajo ditë, e vetmja gjurmë për të vjen nga qyteti i Gjirokastrës, ku një i afërm i familjes Kukeli dyshon se e ka parë në dhjetor të vitit 2020 pranë lokalit të tij. Dhe një vit më pas, po në Gjirokastër duke punuar si çoban. Ai dallon nga të tjerët, pasi mban veshur shumë rroba, mban në duar paketa cigare si dhe shumë ora dore. Familjarët dyshojnë se ai mund të shfrytëzohet për të lypur. Ata i drejtojnë emisionit Pa Gjurmë për ndihmë, ndërsa bëjnë apel për çdo që mund të ketë informacion për 69 vjeçarin Xhevdet Kukeli. Kjo është historia e Xhevdet Kukeli, dashumish, regjia më njëherë më na ka ndihmuar me pasaportën televizive, është 69 vjeç, vendlindja Dibër, por banonte prej vitesh në Babru të Tiranës, doli nga shtëpia në 6 korrik të vitit 2020 dhe vendodhja nuk dihet, drejtimi është i paditur. Kush ka informacion për Xhevdet Kukelin është i lutur të lidhet më njëherë me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë. Por unë e thash pak më parë që është Raman Rusi, djali i Dajës, që ka bërë denoncim në studion e emisionit Pa Gjurmë, ai na ka sjellë një video dhe ne do ta ndjekim në këto momente. Ju përshëndes për misionin tu e Fisnik, duhet që të mdimoni për gjetjen e 69 vjeçari Xhevdet Kukeli, i cili ka humbur që në datën 6 korrik të vitit 2020. Familja e ka shpallur në kërkim që në muajin korrik të këtij viti, në kërkim policor, por duke qenë se nga policia nuk kemi asnjë informacion deri tani për gjurmët e tij, ju kërkojmë të na ndihmoni për gjetjen e tij. Njëkohësisht u bë thirrje gjithë njerëzve që do të bien në gjurmët e tij, na informojmë nëpërmjet raport TV-s për gjetjen e tij. Duke ju falendëruar edhe një herë, mbetem me shpresë se ndihma juaj nuk do të mungojë në adresën tonë për gjetjen e tij. Ju faleminderit. Edhe unë i bashkohem thirrjes që bën Raman Rusi për kushurin Xhevdet Kukeli, uroj dhe shpresoj që të marrim lajme të mira për 69 vjeçarin nga Dibra. Do të kaloj dhe te pasaporta e fundit televizive që kemi përgatitur për mesditën e sotme, bëhet fjalë për Vladimir Mirin, i cili aktualisht është 50 vjeç, vendlindja Fushkruj, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen dashumish përpara shumë vitesh në 9
i nënti, 9 shtator 1994, nga Selaniku i Greqisë. Ka kaluar gjithë këto vite dhe familjarët nuk kanë asnjë informacion për Vladimir Mirin. Do ndjekim materialin që kemi përgatitur për 50 vjeçarin dhe rikthehemi në studio. Personi që shihni në këtë foto është Vladimir Miri, i cili humbi gjurmët nga Greqia në moshën 22 vjeçare. Për familjarët, ikja e tij ishte krejt e papritur. Edhe pse kishin vendosur ditën e dasmës, i riu nga fushkruja lë të fejuarën në Shqipëri dhe largohet drejt Greqisë. Në kohën kur familjarët nuk ndodheshin në shtëpi, Vladimiri drejtohet një vendi të shenjtë në Kruj, ku la disa të holla dhe u nis për rrugë. Pasi mbërriti në Selanik, vë në djeni familjarët duke u thënë se kishte filluar punë në një hotel, i cili ishte në pronësi të dy vëllezërve grek. Qëllimi i emigrimit sipas Vladimirit ishte për të siguruar të ardhurat të mjaftueshme për shpenzimet e dasmës, ndërsa ishte në prag të krijimit të një familje të re me një vajzë nga Kuksi. Nuk kaloi shumë dhe ai dërgoi një telegram me emrin e tij në fund. Përmes kësaj letre, ai dërgonte të falat të fejuarës ku njoftonte familjarët se shumë shpejt do të vinte në Shqipëri bashkë me një nga pronarët e tij grek, ndaj ata duhet të përgatiteshin që për ditën e dasmës që do të bëhej të ishte gati çdo gjë. Që nga i moment, ditët kaluan shpejt dhe shtatori kur ai duhet të bëjë dhëndër erdhi, por Vladimiri nuk u shfaq në derën e shtëpisë, duke humbur gjurmët për gjithnjë. Fotot e fundit të tij u shkrepën në Selanik, aty ku edhe humbi gjurmët. Përveç zhdukjes së birit të tyre, që la pas dhëmbje të madhe, prindrit prishën fejesën, ndërsa u kërcënuan me jetë nga njerëzit e nuses. Prej vitesh i humbur, çdo datëlindje e Vladimirit kalohet në heshtje, ku e vetmja lutje që bëjnë familjarët është lutja për kthimin e djalit në shtëpi. Dera e banesës rri gjithnjë hapur. Motra e tij, Eda Miri, në ka dërguar një video mesazh ku bën thirrje gjithë atyre shqiptarëve që kanë informacion për vllajën e saj të lidhen jo vetëm me redaksin e emisionit Pajgjurën, por edhe me policinë pasi është bërë denoncimi në Fushkruj, aty ku ka vendlindjen. Ndjekim video mesazhin dhe rikthehemi. Përshëndetje gjithë shqiptarët kudo që janë, sidomos në Selanik, edhe në të gjithë Greqinë kudo që jetojnë dhe punojnë. Duhet të bëj një kërkesë, jo vetëm juve aty në studio, por për hir të Zotit, dua që vllajin tim, dikush, apo dikush nga ata që e kanë parë, ose dikush nga ata që e ka dëgjuar për të, të lutem, nga thellësia e shpirtit po ju kërkoj këtë ndihmë, të më tregojnë vetëm se ku është. Asgjë tjetër nuk dua. Nuk dua t'i shkatroj jetën askujt, qoftë edhe vëllai tim, në qoftë se ai jeton edhe punon. Por dua t'i bëj një kërkesë edhe miqve, shokëve të tij që kanë punuar bashk. Si mundën ata që mos t'hapin gojën që vëllai im jeton apo jo? Si mundët ata që mos të tregojnë se çfarë ka ndodhur? Mos e lejon edhe nënën time të iki një ditë pa e parë Vladimirin. Unë nuk ka ditë ku do që e thapin, më duken të gjithë njerëzit që unë shikoj, më duken Vladimiri për para syve. Të gjithë ata që din diçka rreth humbjes e atia, ose din diçka për jetën ati personi, vëllajti, dua vetëm një fjalë, një shenjë jete, për hir vetëm për nënën time. Mos e bëni për mua. Bëni vetëm, jepni një shpresë ose nëne, jepni një rezultat ose nëne që të shohi se i biri jeton akoma, ose në të kundërtën, duam edhe ne t'i vëmë dy lule diku. Nëna ime e meriton të shohi të birin. Është apo nuk është. Dua vetëm një shpresë.
Uroj dhe shpresoj që të ketë lajme dhe informacione për Vladimir Miri që dua ta theksoj në shtetin grek, ai njihesh me emrin Andrea Miri. Ai mbriti shëndoshë mirë në Selanik, ka pasur kontakte me familjen nga Selaniku dhe telefonatën e fundit e ka realizuar në datën 9 shtator 1994, ku ka folur me nënën e tij se do të nisej shumë shpejt në Shqipëri, se po atë vit ai kishte dasmën dhe martohej, ndërkohë që mbriti dhe një letër në familje, disa muaj më vonë një letër që dyshohet se ka dërguar Vladimir Miri, por familjarët nuk e kanë besuar asnjëherë sepse pretendojnë që nuk ka qenë shkrimi i tij. Në letër shkruaj pikërisht gjithnjë nëse ka dërguar Vladimir Miri, përshëndeste familjarët, i thoshte nënës të bënte gati kostumin, të njoftonte gjithë familjarët sepse ai do të vinte për të bërë pikërisht dasmën se do të martohej, por fatkeqësisht a i rezulton sot i humbur prej vitit 1994. Me historinë e Vladimir Miri dashumish kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar bashk, mos haroni nesër, ne jemi çdo ditë live nga ana të premte ora 15:30, ndërsa të shtunën jemi ora 21:30 këtu në ekranin e Report TV. Bashk miru pafshim!